Shiko, përveç faktit që flasim për shkollat, për qytetin Europian të sportit, apo për B40-ën, duhet kuptuar që jemi në një vit fushate, në një vit elektoral, në një vit gare. Momentalisht, ajo që është e qartë, për ju të paktën sekretari aktuali bashkisë, është një prej kundërshtarve, sepse ndoshta mund të ketë një kundërshtar tjetër nga brënda për brënda Partisë Demokratike, është zoti Belind Kliçi. Shpesh në studio televizive janë bërë debate, krahasime, diskutime, për të parë kahet pozitive të tijat apo tuajat. Personalisht, e ndjeni garën për balë Kliçit dhe një nga pikat që shpesh preket në studio televizive nga analistë të ndryshëm, është fakti se ju jeni tani më një kryetar i provuar, ndërsa Belindin nuk e kemi parë. Nuk jam marrë fare me fushatën. Kush mje, ti hynë të personat që mje dhe kemi folur disa herë bashkë. Ne jemi për dit duke bërë këtë punë, pra ne nuk ndërtojmë shkolla apo rrugë apo parqe për fushatë. Ne për dit kemi bërë këtë punë në 8 vitet e fundit. Dhe unë besoj që ajo që na dallon nga administrata e kaluar dhe nuk ka rëndësi nëse ishte koalicioni Berisha Meta, Luli, kryetar dhe ky djali drejtori Bashkisë Tiranës, por gjithë ajo administratë nuk ndërtoi asnjë shkollë. Dhe unë besoj që pavarësisht se çfarë opinione kanë njerëzit për politikën, kur dikush ka punuar dhe janë ndërtuar me ato skuadrë 43 shkolla, ndërkohë që kjo skuadra tjetër me gjitha drejtore, kryetare, krerë partish nuk ndërtoi asnjë shkollë në Tiranë, unë besoj që gjithmonë më shumë do të çojmë faktet sesa opinionet. E për sa kohë që faktet janë kokfort për mënyrën se si po ecën Tirana, unë besoj që ne do të kemi jo vetëm një fushatë qetë, por dhe do të marrim bekimin e qytetarëve që të vazhdojmë me këtë ritëm të transformimit. Besoj që kontrasti është shumë i qartë.